i cili e garanton mirëqenjen e paqes. Edhe mos harroni se muslimanët dhe këto mediat i kanë përzihen Ministrinë e Mbrojtjeve me Ministrinë e Kulturës, shumë islam tash këtu. Disa ato ajetat e xhihadit janë Ministria e Mbrojtjes. Ti si më përzishë sapat e domosdoshmë të përzihera. Pse amerikanët e britanesët e turqit e arabët e ligje e shmajtë as kanë Ministri të Mbrojtjes. Pse ajo që në Ministrinë e Mbrojtjes ai thotë kush është armiku jep çokoladë. A ki qarë që kam të thonë, i kanë përzi. Ajo është një moment i caktuar dhe e mirë përjashtim është. Do të thonë baza e raporteve ndërkombëtare në Islam është paqja, sipas librit të Muhammad Talat El-Ghonemi. Lufta është përjashtim. Pse për shembull amerikanët e kanë edhe parollën, kitë dënjoja për shembull po shkojnë në mbit. Vetëm amerikanët janë ata që thonë kur shkojnë në luftë. Thotë unë shkoj për me vrar. Nuk shkoj për mu vrar. Ti si shkosh nuk mu vrar, më marrë të shtëpia. Amerikanët e kanë këto, pse s'pia ka zonë kush në Ministrinë e Mbrojtjes. Do thonë këto, ne do t'japim sinë dhe unë jam i mendimit se organizime të tilla dhe xhallar e ligjërues e recitues të tillë duhet më shpesh të frekuentojnë këtë komunitet këto organizime, dhe dashur Allahu dhul xhelal që takohemi sa më shpesh, do të shpërblen organizatorët dhe pjesëmarrësit, dhe pak u vonë, më vjen mirë që u takuam më pak, u shmallëm, inshallah Allahu e mundson që sa më shpejt të takojmë përsëri më bane alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatiha. Falenderojmë zotërin Gjazmedin Shaqiri për mesazhet shumë të dobishme. Të nderuar edhe me di paraqitje të shkurta ne përfundojmë programin. Besoj se jeni lodh, por kështu e ka këto manifestime. Ftojmë sërish zotërin Mirush Kabashi me recitimin e radhës. Të them të fjallë ma përpara. Sa do herë këtë vini, qoftë edhe për një kohë të shkurtër këtu në Zvicër, unë do t'jemi sinqertë, besoj që këte gjykime kanë edhe të tjerët, ne që vimi si vizitor, na ri përsëritjet, përshtypja, mendimi, që sa i bukur ky vend, sikur e ka beku Zoti. Dhe ne natyrisht do jemi mirënjohës, qoftë për faktin që ju keni ndërtu jetën këtu, po edhe për mundësinë që jepet për të zhvilluar këto aktivitete të rrymshme. Por në të njëjtën kohë na lind edhe pyetja, po pse fondi jon, për cilën Zoti që kaq bujar, i dhuroi kaq bukuri natyrore, e pasuri nëntoksore, mbitoksore, përktetare, pse të mos jepi ti? Çe pengon? Përgjigja është e përshtueshme. Jemi në veç shqiptarë. Një pjesë e shoqërisë dhe për fat keq një pjesë e mire udhëheqësisë, të cilët duke mos pasur as përkushtim shpirtëror dhe as ideale kombëtare, po mendojnë vetëm se si të kollaborojnë, fitojnë pushtet dhe të kollaborojnë pasuri në dëm të mundësive që shoqëria jona ku tepër në këto 15 vjetë të fundit, që janë vërtet vitet e arta për shqiptarinë, të shkojë përpara dhe të mos kemi nevojë për të ardhur këtu. Po ta ndërtojmë Zvicrën, bile dhe më mirë se Zvicrën atë të kemi. Në këtë pikpamje të duken shumë aktuale gjykimet edhe mendimet e rilindasve tanë, këtyre burrave të mençur, të cilët derdhen pasurinë e tyre intelektuale, shpirtërore dhe materiale për të bërë Shqipëri me emra të ndritura të mëdha, siç është i malli në Infrashë, Gjej Ishte, Azdrani, Vaso Pasha e tjerë, e me vargjet e në Infrashë të këtij ikone të besimit shpirtëror, po edhe të intelektit mendor edhe të krijimtarisë letrare, unë desha t'ju përshëndes sepse ti m'llojnë më aktuale se sa kur. Kam shumë shpresë të Perëndia
që të mos jesë më kështu as Kosova dhe as Shqipëria, po të lulësohi, të ndritohi. Bashkimi e vllazërie e njerëzillahu është shpëtim. Nuk është arrim pa do të vijë që Shqipëria do të ndritohet dhe ligësia do të mërgohet. Vëllezër shqiptar, kemi në mes tonë shumë armiqe dhe tradhtor. Mos u qofte thënë, veç që s'kanë gjë në dorë. Buke më dheu disa të tradhtorët e papes, dhe Zoti dërmë në mund, kur mos paqin pjesë, ikni dorë, mlirni mund të turpëroi, e mos u bëri tradhtor, se më vonë do të pendovi. Pa dhe jo fëqin të papes, mos bini me atë pjesë, Shqipëria sottohet, jo, Shqipëria nuk ndërrohet. Po ju I njini shqiptarë se I keni parë dhe më parë, po si dini marësit, e mos luani me kupit, që të kemi miqësin, se jo edhe dashurin. Po dhe zot shqiptarë, të prekim murtësin, të zavullën e mbare pa njallën Shqipërin, e kanë nderuar Zoti gjithmonë Shqipërin. I shport mirë që moti të bëhet edhe tani po vëllezër shqiptar, të marrin titulit. Nuk është kohë e parë, tani lipse të dritë, të shkruajnë gjuhën tënë, kombin të ndritojnë e gjithë që se qka qenë, nga dalës të mësojnë, o valet e Shqipërisë. Dhe ju o lisat I gjatë, fushat gjera me lule, që u kam dërmëndite natë, ju pregore bukurosha, dhe ju o me I puluar, quka, kodra, brinja, gërqe, pyeti kjelbëruar, tua të këndoj bagëtin, që e mbani ju dhe u shkeni, o tamkit e bekuar. Ju mande ma dhe premi, ti Shqipëri, me bindemi, me pemrin shqiptar, zemrën ti ma gatove, plot me dëshire me zjatë Shqipëri, ha mama ime. Shqipëri o mama ime, ndonë se jam I mërkuar, dashurin tëmë dhe kur zemra se ka arruar, kur të gjënë zëfën e semës, e qyshe dhe në kënë të kupeni. A I plegërin dy e të jere, I kënë e verdhejnë, dhe një prej që nullë njëse, ta 32, ta 3.000, a I nuk vejnë. Po shkonë me si shqipqevi a kështu, dhe zemra I më lektu të kja mua, e vjen me prape me dëshirë, atje të këvisit e duar, të këpërin par një gjuras, të kullosin baktia, të këmërsen që hapë me cile, atje I kam mante mija, prandaj prane dore visit, kodra pusha malësia prej një goje sot praorisi me zakort, rënat, shtypnia. Falenderojmë poetin e nderuar me këta recitale, me siguri se emocionet nuk mundet që t'im shefim. Të nderuar në dal nga dal vim në përfundimin e programit, edhe pse akrebat e orës veç hecin, kurse ne vazhdojmë, por së fundmi ishte dëshirë e njënit prej atyre që ndjeki këtë program që të përfundojmë, nësi zakonisht I përfundojmë me lexim të Kur'anit famëlar, mirë po do të përfundojmë me një ezan që do të jepet ezani, do të ngritet ezani prej 3 lexuesve që I patëm si misafir në këtë natë të sonshme, Rezodriut Hafiz Aziz Efendi Alilit, Gjelal Efendi Kaloshit dhe Muhtesim Billah El Asali. Dhe me këtë pas përfundimit
më thonë ajo fjala përfundimtare përshëndetëse, ndarja e dhuratave, përshëndetemi dhe miru pafshim në takimet e tjera.